Lutja e qetësisë së zemrës. O Zot, sonte vij para Teje me zemrën time të lodhur. Largo nga unë çdo ankth, çdo frikë dhe çdo mendim që nuk më lejon të pushoj. Mbush shpirtin tim me paqen Tënde dhe më lejo të flej qetë nën mbrojtjen Tënde hyjnore. Lutja për falje. O Atë! Nëse sot kam gabuar me fjalë, mendime apo veprime, më fal. Pastro ndërgjegjen time që të fle pa barrë në zemër. Lutja për mbrojtje. Zot, vendos engjëjt e tu rreth meje sonte. Më mbro nga çdo e keqe, nga çdo frikë dhe nga çdo rrezik i dukshëm apo i padukshëm. Lutja për paqe në mendje. Mbylli mendimet negative, o Zot, dhe mbushi ato me mendime të pastra, të mira dhe të shenjta. Lutja për familjen. O Zot, beko familjen time sonte. Rrethoji me paqe, shëndet dhe siguri. Lutja për çlirim nga ankthi. Çliroje zemrën time nga çdo ankth, o Zot. Nuk dua të fle me frikë, por me besim. Lutja për shëndet. Shëro trupin tim, mendjen time dhe shpirtin tim ndërsa fle, o Zot. Lutja për falënderim. Falemnderit, o Zot, për çdo bekim që më dhe sot, edhe për ato që nuk i vura re. Lutja për mbrojtje nga makthet. Largo çdo ëndërr të keqe dhe çdo frymë errësire nga gjumi im. Lutja për besim. Edhe nëse nesër nuk e di çfarë më pret, sonte fle me besim te Ti. Lutja për qetësi shpirtërore. Qetëso shpirtin tim që të pushoj në Ty, o Zot. Lutja për falje të njerëzve. Më ndihmo të fal ata që më kanë lënduar dhe të fle pa urrejtje në zemër. Lutja për mbajtje në dorën e Zotit. Mbajmë në dorën tënde sonte dhe mos më lër vetëm në errësirë. Lutja për shpresë. Edhe nëse sot ishte e vështirë, nesër do të jetë më mirë me Ty. Lutja e fundit, gjumë në paqe. Në paqen tënde bie në gjumë sonte, o Zot. Trupi im pushon, zemra ime qetësohet dhe shpirti im beson.